Një fenomen i rrallë ka ndodhur në plazhin e Shëngjinit, ku uja është tërhequr me rreth 20 metra. Specialistët e mjedisit shpjegojnë arsyet e tërheqjes së ujit, ndërsa qytetarët e shohin si një fenomen të rrallë, pasi prej 40 vitesh nuk është parë një gjë e tillë. Prej 5 ditësh deti është tërhequr me rreth 20 metra në zonën e plazhit, duke bërë që lokalet dhe objektet e tjera që ishin të ngritura mbi ujë të dalin zbuluar në sipërfaqe. Ky fenomen i rrallë ka tërhequr vëmendjen e vendasve dhe vizitorëve, pasi një zbatic kaq e madhe nuk ishte ndodhur prej 40 vitesh në Shëngjin. Për moshën që kena të arrim të shohim ky lloj zbatice tonë që ndodhet, janë fenomene të rralla në varet natyrore. Është i çuditshëm? Shumë i çuditshëm. Mund të ketë pas, po jo kaq shumë. Për specialistin e mjedisit, Jak Gjini, ky fenomen ndodh shumë rrallë, ndërsa tregon arsyet pse një zbatic e tillë ka ndodhur në Shëngjin. Ky lloj dukurie lidhet me pozicionin që ka hëna në raport me tokën dhe me diellin. Prej vitesh, erozioni detar është kthyer në kërcënim për bregdetin e Shëngjinit, duke marrë si përfaqe të mëdha toke. Ekspertët llogarisin se çdo vit dalgët fitojnë 2.5 metra bregdet dhe prej vitit 1970, kur filloi ndërtimi i kaskadës së Drinit, janë humbur rreth 362 hektarë.